Një pjesë e segmentit të unazës së Tiranës nga piramida deri pranë këndit të lojrave është përmbytur në pak minuta, si pasojë e qarjes së një tubacioni të ujit të pishëm. Problemi shkaktoi kaos dhe trafik në qarkullimin e mjeteve, ndërkohë që bashkia nisi punimet. Përfaqësuesi i bashkisë, inxhinieri i ujësjellës kanalizimeve që ndoqi nga afër punimet, tha se defekti nuk do të ndikonte në furnizimin e ujit të pishëm të banorëve të zonës së Tiranës së Re dhe qendrës. UKT e Tiranës qarojë në një deklaratë se derdhja e ujit në rrugë ndodhi gjatë punimeve për rrjetin e ri të ujësjellësit dhe se u vu më njëherë nën kontroll nga stafi teknik dhe specialistët e këtij institucioni. Bashkia e Tiranës ndërhyrjet e veta i bën për arsye imazhi, dukurie dhe jo për të bërë punë. Prapa meje kemi një tubacion të rëndësishëm të qytetit të Tiranës, të ujësjellësit, i cili ka plasur si pasojë e ndërhyrjeve që ka kryer Bashkia e Tiranës. Në vend që të rregullonte dhe të sistemonte një pjesë të infrastrukturës publike, rezultati është një shkatrim i mëtejshëm i saj. Është e pashmangshme që ndodhi kjo gjë në kohën kur një pjesë e punonjësve janë të pasiguruar, një pjesë të punimeve bëhen me tendera jo të qarta, kur cilësia e punimeve është gjithmonë e dyshimt. Dhe natyrisht, kryetari bashkisë Erjon Veliaj nuk ka pse të mendoj për problemet e qyteteve të Tiranës, sepse tani duhet të merret me çështjet e veta si të bëhet kryetari i Partisë Socialiste.